Një prokuror ndërkombëtar nga Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës në akt akuzën e ngritur në lidhje me vepra penale të kryera gjatë gjykimit të rastit Drenica, akuzohen 24 të pandehur për një numër veprash që kanë të bëjnë me trajtimin e të burgosurve nga shërbimi korrektuesi i Kosovës, kujdesin mjekësor që u është dhënë disa të burgosurve dhe kërcënimin e dëshmitarve gjatë gjykimit të rastit Drenica. Akt akuza ka të bëjë me 24 të pandehur për rastin e aratisjes së Sami Lushtakut nga Qendra Klinike Universitare e Kosovës në maj të vitit 2014. Përveç Sami Lushtakut, Said Jasharit e Ismet Haxhës, të akuzuar janë edhe 11 pjesëtar të shërbimit korrektues, një mjek i Qendrës Klinike Universitare dhe persona tjerë të përfshirë në këtë rast, siç thuhet, për keqpërdorim të pozitës zyrtare dhe akuzën e lirimit të paligjshëm të personave të privuar nga liria. Sipas prokurorisë, hetimet janë zhvilluar me qëllim që të ndiqen penalisht disa të pandehur, të cilët edhe pse ishin të burgosur, kishin mundësinë e organizimit të një grupi për të bërë presion mbi deklaratat gjyqësore dhe dëshmitarve kyç kundër të pandehurve kryesor në rastin Drenica. Drejtori i përgjithshëm i shërbimit korrektues të Kosovës, Sokol Zogaj, përmes telefonit i tha radiotelevizionit 21 se janë suspenduar të gjithë personat e përfshirë në akt akuzë. Në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës ndërkaq nuk deshën të komentojnë fare këtë rast me arsyetimin se nuk dëshirojnë të përzihen në punët e prokurorisë.